nuk pati asnjë surprizë nga presenca e prokurorisë të vendosur në qëndrimin e tyre për të shkuar linjës së kryeministrit Rama. Një akuzë thellësisht politike e montuar madje dhe qesharake. Nga sa kuptuam nga referimi i prokurorisë, viktima kryesore paska që e këtyre veprimeve paska qenë Fatmir Xhafa, ish-ministri i brendshëm i maxhorancës. Konkluzion të cilin e konfirmoi dhe avokati i tij. Një akuzë e mbrojtur nga prokuror politik, veçanërisht nga prokurori Hysenaj, shërbëtor besnik i maxhorancës, i cili mendon që të kalojë vettingun duke luftuar ashpër Partinë Demokratike dhe drejtuesit e saj. Kjo prokurori, nëse do të kishte një fije integritet, do të duhej të kishte përfunduar hetimin se si u largua trafikanti Geron Xhafa brenda 24 orësh në Itali. Do të duhej të kishte hetuar ekspertizën që joja bëri kryeministri i vendit dhe deklaroi që ishte regjistrim falso. Jetojmë në një vend të cilit i kërkohet që të hetoj dhe të vëri prapa hekurave lidhjet e krimit organizuar trafikantëve me nivellet më të larta qeveritare. Në fakt, me gjyqin e sotëm pam se si trafikantët, mafia, krimi organizuar, në bashkëpunim me nivellet më të larta qeveritare, përpiqen të dënojnë denoncusit, ata të cilët sakrifikojnë edhe integritetin personal në interes të vendit dhe të kësaj shoqërie. Faleminderit.